Kryeministri Edi Rama mblodhi këtë të hënë për 8 orë në Golem kabinetin qeveritar për të analizuar vitin 2019 dhe masat e marra për pasojat të tërmetit, ku është kërkuar një ndërtim sa më i shpejti i shtëpive. Në përfundim të mbledhjes, Kryeministri Rama shpalosi 7 prioritetet e qeverisë për vitin 2020, puna e së cilës do të nisë me miratimin e aktit normativ anti-KÇK. Sa i përket të prekurve nga tërmeti, kreu i qeverisë tha se brenda 6 muajve të parë të 2020-s do të rindërtohen shtëpitë individuale, ndërsa premtoi se brenda 2020-s do të hiqen sportelet, shërbimi të cilave do të kryhet elektronikisht. Në fillim të janarit, më njëherë pas vitit të ri, ne do të kalojmë aktin kundër KÇK-s dhe njëkohësisht do të vijojmë punën me paktin për universitetin, ka nisur procedura dhe në pranverë besoj do të jemi në kantier për kampusin e madh universitar. Kemi nisur procedurën për raportin e Vlorës. Shumë shpejt do të shpallet procedura për parkun e madh të fotovoltaikëve në zonën e Tivjakës. Shumë shpejt do të shpallet procedura për rrugën Thuman-Kasharr-Rogozhin, pra një segment Thuman-Rogozhin. Shpejt do të shpallet procedura për tunelin e Llogaras dhe pastaj Shëngjin Veliboja. Shpejt kalojmë parlament ligjin e ri për tokën dhe do të japim zgjidhje përfundimtare pronësisë mbi tokën të gjitha këtyre zonave ku nuk ka funksionuar 7501. I pyetur nga gazetarët lidhur me shpresën e fundit që kanë pensionistët për të përfituar shpërblim për festat e fundvitit, Kryeministri Rama tha se për këtë çështje do të ketë nesër një mbledhje ku do të merret një vendim. Nëse kemi mbledhjen e qeverisë dhe do të flasim edhe për këtë, çka na ka ndodhur na ka bërë më të kujdesshëm të mos synojmë prioritetet dhe sigurisht që pensionistët nuk janë kurrë kategori që ne mund ta harrojmë ose ta neglizhojmë. Duam të jemi të sigurt 100% që do ta përballojmë qoftë edhe vetë rindërtimin dhe për këtë na duhet të presim edhe rezultatet e konferencës donatorëve dhe të gjithë këtij procesi i angazhimit të miqve të partnerëve për fondet në mënyrë që të kemi një qartësi mbi sa do të jetë barra e përgjithshme. Ndërkohë, ditën e nesërme në orën 9:00, shumica qeverisë do të mbajë një tjetër mbledhje ku do të diskutohet për datën e kongresit të Partisë Socialiste.